Miq të nderuar të televizionit Besa, sonte tash tani, jo në fakt sonte, po sot jemi në programin e dytë tani me profesor Dr. Muhamet Kajullin, natyrisht për të diskutuar temat të cilat besoj se nga rasti i parë ose nga programi i parë pashë ka zhvilluar interesim të madh, sepse kam pasur edhe unë si moderator i këtij programi shumë telefonata dhe falënderime sa i përket analizave të cilat për ju, natyrisht dhe për ne i ka ofruar Dr. Muhamet Kajulli. Na bashkarisht të sot kemi përzgjedhur profesor Dr. Muhamet Kajulli ka përzgjedhur një temë shumë të rëndësishme e cila lidhet me diturinë Allahut, por që pasi që patëm një ngjarje pak a shumë më ndryshe në jetën e përditshme dhe ju e dini fjala ishte për transplantin e zemrës, besoj se profesor Dr. Muhamet Kajulli do të gjej mundësinë edhe për këtë çështje pak të na shpjegoj ose ta jap opinionin e tij nga aspekti natyrisht me cilën shkencor, me cilën edhe ai është besoj që është marrë dhe e ka analizuar si temë të kësaj jave ose si ngjarje të javës së cila gjithë botën e prekupoj, natyrisht besoj që edhe Kosovart i ka prekupu. Normalisht, jemi pjesë e botës. Po, sepse jemi pjesë sa. Fillimisht sonte, sot në fakt po bashkë bisedojmë për temën me cilën ju keni bërë një përzgjedhje të kësaj teme, fjala është për diturinë Allahut. A mund të flasim pak për diturinë Allahut, në fakt për diturinë e krijesave, pastaj diturinë eksakte në kuadër të shkencave dhe kështu me radhë. Bismillahirrahmanirrahim. Lavdi i qoftë Allahut xhelleshanu, të cilin e lavdrojmë, prej atij falje dhe ndihmë kërkojmë. Atë të cilin e udhëzon Allahu nuk ka për ta humbur dhe atë të cilin e humb nuk ka për ta udhëzuar. Dëshmoj dhe deklaroj që nuk ka hyjni tjetër përveç Allahut, një i vetëm dhe i pashoqshëm. Dëshmoj dhe deklaroj që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i Allahut xhelleshanu. Ashtu siç e the vllai dashur, është tema, brenda kësa jave janë dy tema të imponuara. Njëra është e imponuar me shkaku i programit vjetor, të cilin është e parapa me temat në çdo javë të cilin do të bisedojmë së bashku. Në anën tjetër e kemi edhe një ngjarje madhore e cila ka ndodhur dhe nuk duhet me na ik nga rasti, prandaj do t'ja marrim një në stem, do t'i marrim një kohë për t'ja dhënë kësaj tjetërës. Po azuar kohën. Por do të mundohemi shkurtimisht të flas për një anën, mund të them që jam kompetent të flas për të parën, për temën e parë jam kompetent, ndërsa për dytën nuk mund ta quaj veten që jam kompetent përderisa nuk jam jurist i shkencave islame. Me këtë temën e dytë mirret më shumë jurisprudenca islame, por në mungesë të opinionit që duhet ta jep instituti i shkencave islame në shqiptare, që neve na mungon, e atëherë i bie që si në cilësinë e hoxhës të flas një diçka të cilën jo ta marr unë kompetencën, por të jap diçka që unë kam punuar rreth kësaj jave, përkthime jam marr me përkthime kryesisht rreth kësaj teme të rëndësishme, edhe qëllimi i vetëm është që të japim një opinion që ne dim se çka të flasim edhe si të veprojmë përderisa jemi pjesë e këtij globit si shqiptar. Po kthej tek tema e parë, do të flasim pak për diturinë e ose në fakt për diturinë e Allahut, në fakt si mund ta shpjegojmë këtë dhe si mund ta ndajmë në disa nga këto kategoritë për shembull. Pika e parë që du të them, ne jemi njerëz, pika e parë, jemi njerëz të krijuar nga krijuesi, cilin dituria jonë është e përkufizuar. Në javën e kaluar ne folëm pak a shumë sa përqind e ka shfrytzuar njeriu trunin e tij, edhe brenda kësaj përqindjes ne jemi shumë të vegjël për të folëm për detyrinë e Allahut xhaleshanu. Por ne jemi falëndërues jetën ku Allahut i cili na ka shpjeguar, na ka dhënë ai neve kush është ai. Edhe detyria e tij çfarë përfshin. Nëse ai është absolut në gjitha fusha, si qenje, si ekzistencë, Allahu edhe detyria e tij është e pakufishme, është absolute. Edhe ne ndoshta nuk do të kishim shembuj të
tonët si njerëz për ta parafruë diturinë e Zotit, për të përshpjeguar se kush çka është dituria e Zotit. Sikur ai mos ne jepte neve shumë shembuj në Kur'an. Edhe prej shumë shembujve unë tash me qenë se është koha shumë e përkufizume e jonja këtu, atëherë do të sjell ajetin Allahu xhaleshanu në të cilin ai thotë وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقه الا يعلمها ولا حبه في الظلمات ارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين فلزين جون رابع ose original ashtu siç ka zbritën nga se përkthimi mund të jetë i dobët interpretimi mund të jetë i dobët. Dhe unë me këtë du t'i të regoj, Zotit, që unë po mendoj këtë thanje tande që ju e keni thanë në Kur'an, me interpretuë për aqë sa dije dhe sa munde. Dhe kjo është thanje ati ku thotë, wa indehu me fatihën ghejbë, tek aji janë qelsat e fshetsis. Pika e parë, ne duhet me ditë që ka shumë gjërat të cilat ne nuk i dim, janë të fshehura për ne, edhe ne nuk jemi kompetent të flasim për to, me preashtim ai i cili na ka dhënë neve. La ya'lamuha illa huwa. Do të thonë shefësitë të cilat i ka Allahu xhaleshan nuk i din askush. Kur thot askush, gjitha krijesa që ka kriju Zoti, prej qenieve organike dhe jo organike, se nuk ka krijesë e cila nuk dëshmon që Zoti është një. Që është ai krijuesi, nuk ka krijesë. Do me thonë, në kur thamë organike dhe organike, edhe guri si guri ka korespondon me kryusin e tina, por si korespondon, te korespondon, Zotë i për në thotë, ju nuk i kuptoni mënyrën se si ata më lutën mua. Se nuk jeni ata të cilët e kuptoni gjuhën e gurit, ose ndoni pëmës, ose ndoni kafshës, ose ndoni planetit, ose ndoni hapsirës, ti kujtë di shka që ka Allahu Gjellëshanu u ka kryo. Dhe këto fshesinat të cilat ne nuk i dim, nuk mund të pretendojmë ne se dim edhe të themi që ne jemi ata të cilat kemë bërë diçka njëtën tonë. Prandaj, ajo është dija tina është absolutit din gjithçka. Edhe për ta spjeguar, ndoshta shkurt këtë ajetin kuranor, po kaloj deri te thonja e tij ku thotë Uema teskutu minu varakatin illa ja'lamuha. Allahu Gjellëshanu e din edhe gjithë që bije në tokë, nga pema në tokë, e din momentin e ramis. Para se të bije dhe kur bije, po kur flasim për gjethin, për një gjithë, ne mund të mendojmë se ndoshta një pemë mund të ketë disa mira gjethë. S'po thamë qindra mija se nuk i di se jam ekspert i kësa. Por kur është vetëm një pemë, po kemi me miliarda pemë në rruzën të kësorë. Ajë po dëmë neve po në thotë, po në parafronë neve, diturija ti në është që nuk ka gjithë që nuk e ditë. Që kur momentin kur bije që nuk e dinaj, ajë e ditë, momentin kur bije, e që kam betet për mua dhe për ty, edhe për gjithë njerëzimin tjetër që janë disa miliardë. Këtu kur kemi me miliarda pemë, miliarda gjethë, vetëm për gjethë. Po ku mbetin krijesa tjera që ka krijuar Zoti në tokë, në qiell, në galaktikën tonë, në megagalaktikat të cilat i ka krijuar, edhe ne të përzihemi të mendojmë diçka se ne dim diçka. Dituria e Allahut është absolute, din çdo gjë, edhe kjo temë na lidh ndoshta pak a shumë edhe me këtë ngjarje që na ka ndodhur neve. Nuk ka qenë në dijen e Zotit se mund të ndodha ajo pyetja të cilën në fillim e tham, ha? Nuk ka qenë në dijen e Zotit se mund të vijë transplantimi. Ka qenë. Dija e tij për derisa është absolute. E din të kaluarën tonë. Se ajo është i pa kohë, ajo është nuk ka kohë. Koha nuk mund themi që ai ka fillim dhe mbarim. Koha fillon me neve. Ne i kemi bo kohën. Si njerëz kur kemi fillu, edhe tash, në këtë moment, ne tash të themi se Zoti se paska ditën që kjo ka marrë kjo ditë, ja ka ditë. Se aja ka shpërnda diturinë e ti tek njerëzit.
ja ka dhënë diturinë atij që ka dasht ai. Ja ka dhënë diturinë prej njerëzve të zgjedhur, që ne i quajmë lajmëtar të Zotit, të dërguar të Zotit, pejgamber të Zotit. I ka zgjedhur, i ka përzgjedhur ai, ja ka dhënë një dituri. Po ja ka dhënë diturinë edhe dikujt tjetër që është mbi ta. Mund themi për shembull kemi Musën alayhiselam, i cili në një farforme na le për shtypjen, duke qenë se ka pas një forcë shumë të madhe, krahasu me njerëzit tjerë, që i ka dalë për para faraonit. Faraoni është si kur me dalën sot Trumpit për para ose Bidenit, po tham Trumpit se... Po nësë si forcë politike. Si individ ka qenë pak ma karizmatike, dhe pra daj, po them e di si kur me dalën sot Trumpit për para dhe mi thonë e, ktheho, drejtë Zotit. Ka pasën për shembull, një forcë që e ka shtyë ato. Por në një rast, Zoti po donë me nga tregu neve se e ka quen një person për me mësue Musën, a.s. kush është. Dhe me thonë një njëri dhe më të dishëm se sa Musa. Edhe është në Kuran një tregim ku Musa a.s. zbashku me një person të cilin Zoti i ka dhënë dija tina, me shku Musa me mësu taj. Dhe me thonë ka shumë sekrete, ka shumë fshesinat të cilat ne nuk i dim, edhe Zoti thotë, për juve mbetje të njerës, të thoni ose të mendoni, ashtu që shu ju thamë une, se ju nuk e dini nëse diçka është e mirë për juve, apo është e keqe. Ju në fakt mendoni që është e keqe, por realiteti është e mirë për juve. Dhe anasjeltës, dhe mund të mendoni se një gjë është e mirë për juve, por në fakt është e keqe për juve. Nga se ju nuk e keni dijen e të armës. Ju nuk dini. Armëria është e fshehur për juve. Por jo vetëm armëria, po edhe gjithçka. Është e mshefën për juve se nuk e dini. Prandaj, nëse na ndodh një fatkeqësi, ne mund ta fyjmë. Mas pari kush fyhet, kush shohet, shohet krijuesi për ata të cilët nuk janë besimtarë. Po ata që janë besimtarë, ndodh për shembull që ndoshta me gojë nuk e thot, por thot, po ky Zot, a nuk po më shef mua çka po vuj unë si individ ose si familje ose si popull. Ha? Muslimani nuk guxon me mendu kur e ka parasysh se dija e Zotit është absolute e din edhe gjithë kur bie në tokë. Kjo natyrisht profesor ka mund të ngritet një paralele në këtë drejtim me faktin se shumica e shkencës ose arritjet shkencore si bazë shpesh edhe publikojnë, natyrisht dhe bënë publike, i marrin pikërisht nga Kurani. Shefe, baza e dijes është brenda në Kurani. Nuk ka, unë nuk du të thamë që ata e kanë marrë nga Kurani, por proceset të cilët i ka kriju Zotit, proceset natyrore. Flas për arritjet shkencore, cilat bazohen atë. Tashti kuptohet se shkencëtarët arab, musliman, jo vetëm arab, po musliman, perse, mas ma vonë edhe të tjerë. Por tash jo vetëm musliman, edhe të tjerë. Po, ata ulumtime bazën shkencore, Evropa e mori nga arabët, nga muslimanët. Nga se ata falë Kuranit, zbulonin shumë çka, në fushat të ndryshme. Në gjitha fusha shkencore që ne sot i dim si shkenca egzakte dhe shoqërore. Kan ardhën deri te, por fatkesia jone muslimanve që nuk u përmbyll sinteza, nuk u përmbyll prej shkencëtarëve arab ose musliman, por u përmbyll gati prej evropianëve. Evropianët arritën me shfrytëzue shkencën arabe të cilët e materializuan, do të them. Na muslimanët nuk arritëm me materializuan, evropianët e materializuan, edhe hecën pak për pare, tash nuk du të thamë që ne du të mburemi kush kemi qenën, por du të me në artë turpë, që nuk kemi arritë, ne si musliman me e përmbyllën sintezën e fushave të ndryshme të cilë që shkencore që i kanë zbuluar. Edhe në këtë që thamë, atëherë mund të themi që nga Kurani ka ndalë dija për deri sa ne e kemi shfrytzu shembujt e dijes absolute që neve nga ka dhonën edhe fatmirësisht
që ato thënie të tija janë original, edhe të pandryshume. Edhe tashti kanë arritën musliman dhe jo musliman me studiu Kur'anin më shumë se kur do herë më parë. Edhe muslimanët, edhe jo muslimanët sot po e shfrytëzojnë dhe po nxjerrin nga një shkronjë e Zotit nxjerrin shumë çka. E mos tham nga një fjalë ose një fjali, një varg, një... Pse Kurani është ajete, thot, për plot ajete. Ajet do me thonë shenja. Shenjat e komunikacionit fjallat. Me një shenjë ti kupton shumë çka, me një shenjë ti mund është më drejtua dhe me shkua në destinacionin ku do në ti me shku. Edhe shkenstarët është, vërtet, ato shenja kanë fillu me i pa në Kur'an. Qofshin musliman, qoft jo musliman. Jo muslimanët, kur i shofin ato shenja, e sfidojnë Kur'anin dhe vetë vetën dhe thojnë që unë e kam e zbulu se nuk është e vërtet se që ka thonë Zotit. Edhe gjatë hulumtimit, e shef që paska qenë gabim krecisht, por fjale e Zotit për një shenjë, për një shkronjë të Zotit, a i mëson shumë edhe shumë për shkenstarëve, kthehen edhe janë bo, sot po bëhen musliman. Për kundër krejt imazhit negativ që bota islame e ka përcjell me fajnë tyne, pa fajnë tyne, e ka përcjell në këtë fillim shekull, në këtë milenium, shkenstarët po kthehen po bëhen musliman. Dhe me thonën, kemi një paradoks shumë të madhë. Edhe tash, mos tim këto tema, kjo është tem tjetër, ndërsa... Por i kthehemi pra dhe njerë tek dituria. Dhe duke bashkëbiseduar me këte, ne paralajmëruam se një ngjarje që ndodhi brenda kësaj jave, natyrisht në glob ishte pak më ndryshe ose diçka e perceptuar, s'paku ndryshe fjala është për transplantin e zemrës. A si e sheh profesor doktor Muhammed Kajulli këtë problem? Ose këtë arritje, ose këtë shkencë, ose këtë... Une pika e parë, ju e dini që nuk, qysh edhe e thash në fillim, që une nuk jam jurist. Dhe duhet jam kompetent në lidhje me këtë, për këtë te. Vetëm jurisprudenca islame mund të spjegojnë ashtu qysh duhet. Por duke qenë se unë njëfë gjuhën arabe u mora me këtë temë, duke ditë se pika e parë të mësoj për vetën time, edhe në kohën kur mësoj, atëherë ju jap edhe të tjerëve të cilët kanë nevojë për atë çfarë unë kam mësuar. Dhe me qenë se këtu jemi para auditorit tuaj, edhe në përgjithësinë shqiptar, mendova që ndoshta edhe duhet të flasim lidhje me këtë temë, edhe u pregadita pak më shumë se sa pregaditem ndoshta për temat të fushës profesionale tuaj. Të profesionit tim, nuk du të thamë që më ka marrë kohë, jo, se nuk mi aftonë kush disa kohë me humbën për këtë temë i avlenë, por u befasova edhe une, u befasova si në shikimin e parë, ne muslimanët e dim që derri është një krijes e ndytë dhe nuk du të hahet. Parëse të këshë në këtë temë, doktor profesor, jam interesumë sepse patë 2-3 opinione pikrisht nga njerëzit hoxhallartë, natyrisht eminencë të Kosovës, disa syresht tanë se është shumë e ndaluar që të bëhë diçka e tillë dhe është haram, nërka është patë dhe ta tillë që menduhën se kjo nuk është e tillë, po është diçka shkencore dhe që duhet ndodhë për shërimin e një, duhet përdorët edhe kjo formë. Ju si e konceptutës, si e ledzutës, si e patë këtë problem? Në munges të institutit, atëherë dalin edhe opinionet të ndryshme. Opinionet janë të mirë pritënë. Ata që thojnë për shemë është ndalumë, është haram, kanë basë, janë bazuë në atë njohuri, dituri që i kanë marën prej Kuranit edhe prej islamit në përgjësi. Por dhe këta tjerë që e kanë lejuë, edhe këta kanë basë, baza është pati në Kuran. Por gjithmonë njerëzimi është i ndamë në radikal edhe liberal. Njerëzit janë të ndamë. Edhe hoxhallarët janë disa ma radikal, disa janë ma liberal. Liberalët ndodhë mesin e hoxhallarëve që janë pak ma afrohën zjarëmit pak ma afrë. Radikalët
Dunë t'janë në mes strikt, nuk dunë t'kanë punë as djathas, as majtës. Nuk anojnë as ka djathit, as ka majtët, mundohen me netë shumë të përpik, vertikal, që unë s'du t'përzim, haram o kjo, halal o kjo. Por një hoxhës nuk i takon me thonë halal dhe haram. Në fakt, në islam është e ndalume, rëpsisht, të thuhet kjo është halal, kjo është haram. Kompetenca e halalit dhe haramit është tek Allahu Gjellëshanu. Aja ka bo haram derën, aja ka bo haram rakin, aja ka bo haram gjonat për shembul që ka janë të njohura prej harameve të mëdhaja. Edhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam në ka të reguhe shumë qka, rreth gjërave të dyshimta që a janë halal apo s'janë haram, halal dhe haram, edhe në kam udhëzue se qysh duhet ne me usjellën me të tjerët. Edhe pikërisht, kjo temë të cilën ne tash do të flasim, unë thash që në fillim që nuk jam kompetent të thamë është halal ose është haram. Por e imja ishte që unë të hulumtoj edhe të shof opinionin që kanë dhënën dietarët edhe kanë dhënën institutet. Edhe për këtë temë më shumë jam përgatitur të ndoshta të citoj se sa të flasun, se nuk më takon të flas. E jepë rësysh. Dhe këtu të është, kam pa une disa studius të cilët janë bazue në për institute të ndryshme edhe të është kanë dalë me rezoluta, fetfa kanë dalën nga bota islame me rezoluta të ndryshme duke fillua prej gjitha institutet e rëndësishme që janë në botën islame. Të është mund të citoj për shembull rezolutë e lëshuar me Këshillin e Dietarëve të Lartë të Mbretërisë Arabisë Saudite me numër 99 vitin 1982. Për shembull, disa të tjerë kishte pasur konferenca islame që janë mbajtur prej xhallarëve eminent që në vitin 1969 për transplant, kur është bisedu për transplantin e organeve ose transplantin e një pjesës së trupit të njeriut, aty mësova që lere që kjo në vitin 1969. Por edhe selefi e parë, djetarët e parë, që kanë fillu me shkrujtën juristët e parë, musliman, këshin pasën temat të kësaj natyre, këshin besedu për transplantin. Në rrasat, ata nuk kanë ditë me folën për transplantin e zemrës, për transplantin e veshkës, ose mëlqis, apo diçka tjetër. Ato kanë folën për transplantin e ndonjë pjesës gjymtyrëve të trupit të njeriut, a banë mi a marën për shemull trupin e një pjesët të njeriut, mi a dhonë këti tjetërit, që ka nevoj, ose mi a marë për një kafshës, që a mund të banë, më thonë, shkenstarët në mjekësia islame, ose muslimane në atë ko, kështë arritën deri të bisedonin, dhe më thonë, flasë para 1200-1300 vjetë. Para 1300 vjetë e kanë pasë këto tema, të njëta tema pas kanë qenë. Por të ashtë e ka arritën shkenca pak ma shumë edhe transplantimin e bënd të syrit, e bënd transplantimin e pjesëve, organeve, edhe ka arritën me bënd transplantimin plus të zemrës. Qoftë zemrë artificialit, qoftë zemrë për shembull, do është që është ma pak e kushtushme për ndër një kafshe. Edhe këtu të ashtë për mështë marrë une shumë kohë lidhje me institutet që e kanë folën, këtu i kam dikun rrëth, mas pakti rrëth 10 institutet që i kam sjelën këtu, edhe qëfar ata kanë thonën, edhe djetarët më eminent të botës islame, dhe me thonë flas akademikët e jurisprudencës islame, jo unë. Asë një, ne në Kosovë nuk kemi kompetencë që të flasim lidhje me këto tema të kësaj natyrin, nga se në mungon dituria, por ne vetëm mund t'i përcjellim që kanë thonë ata. Edhe unë kam bo një përcjellje të kësaj natyrin, në cilën kjo do të botohet, do t'a nëzirë, është një punim gati 10 faqesh, që e kam përkëthy, nuk është punim i imi, kam bo një farë përmledje, paka shumë, kam marë pja ti piktina, por kryesisht përkëthim ka qenë i përgjithshëm, në cilën kam mësjelen këtu edhe para se të flasim a është halal dhe haram, janë disa pika, për shembul, prej prap 10-9 temave,
të cilët na bojnë, neve na afrojnë për thonën, e po të ashtë që shqenë ka kjo punë. Nuk ka qenë në dijen e Zotit që do të vijë transplante e veshkëve, jo ka qenë. Po, ka në Kur'an që e ndalon një transplant të veshkëve? E jo. Ku, juristët thonë, çdo gjë që nuk është e theksuar në Kur'an, që nuk është haram, mbetet halal. Dhe tash, pas kemi raste që prej kafshëve, mund të përdoret kjo, apo s'mund të përdoret. Juristët musliman, gjithmonë duke u bazuar në Kur'an, dhe duke u bazuar në parimet themelore të shëriatit islam, ata kanë prunë vendime të cilat, fetfa, vendime kanë prunë fetfa, fetfa të cilat kanë qenë në favor ose nuk kanë qenë në favor. Tash, në Kur'an nuk ka asnjë ajet që ndalon transplantin. Kur'ani nxit njerëzimin edhe kërkon nga njerëzimi që ta dënë jetën. Edhe një prej thanjeve të Zotit është në cilën thotë që ai cili e ka ngjallë një njeri, qoftë mjek apo qoftë ndonjë tjetër, që e ka ngjallë një njeri, është sikur me ngjallë kretë njerëzimin. Në me thonën, qoftë edhe nëse ja ndihmon njeriut, qoftë edhe 2 orë, 3 orë, 5 orë, 10 orë me jetue, është një mirësi. Edhe në basë kësajnë, kanë dalë me fetfa dhe kanë thonën që kjo mja dhonën një veshkë, djali babës, baba djalit, nana, ku e dikush, dikush tjetër, ose jashtë, dhurus, që e dhuron, është një sadak, në gjuhën në arabe, sadak al-gjarje, e thojnë, një lëmosh, një sadak rjedhse. Do me thonën, unë të ashtë pja, mundësoj këtina, me jetu i qetë, se përcaktot, Zotë e ka përcaktu, kur do të desë ai person. Por, ai, ndoshta, vujtjet që i ka, nuk është falenderus, nuk mund të falenderon shumë Zotin edhe për të tjerët. Dhe ti nëse i dhuron ati diçka, atëhera ajo është falenderus edhe për ty, edhe ti nëse vdes, ajo është gjallë, vazhdon kjo sadak, do me thonë në kjo lëmosh, vazhdon. Kjo është një. Pastaj, e dyta është vdekja. A është i leju me për shembull një njeriu kur të vdes, mi a marrën një pjesë, një pjesë të trupit, qoftë ndo një organ, qoftë ndo një diçka, qka do që tjetër, një? Ta është, a ka qenë dijen e Zotit, absolutisht që ka qenë dijen e Zotit, dhe e ka ditë Zotit, që ka me arë një ditë, që njerëzimi ka me kuptu se njeriu kur të vdes, nuk po i vdes kanë gjitha qelizat një herësh. Nuk po i vdes kanë gjitha organet një herësh. I pari që po vdes ka qenë ka truri. Dhe në momentin që i nalët frima njeriu, i vdes trunit, dhe konstatohet që a i ka vdek. Dhe përvoja e njerëzve, njeri unë e vdekër e njofin në të pamje, atëherë, si ta shofin që a i është vdicë, atëherë, ka ardhën shkenca, ka arritën deri në të shkallë, për cilën me kërku këtë në familjarën, a mund t'ja marim ne një organ këti njerit i cili i shëndosh, ke shumë i shëndosh, aksidentalisht vdicë, po organet i ka të fuqishme, të mira i ka, mund ne t'i përdorim këto, edhe njështë meqëm, hoxalar, për shembul një prej miftinive të lartë në Egjipt, një Shehu Lazahari, Muhammed Ali Tantawi, aj e ka dhuru e rritinën e synit vetë pas dekës, ka thonë, une e dhuruaj. Në me thonë si hoqë, rektore universitetit më të njoftë në botën islame. Dhe me thonën, aji thotë, une e japë. Këtë jetëri, pse qëllimi e ka që dikujt nërëse e japë rëtinën e synit, une synin pja japë ati. Aji po shëf, edhe është falenderos që po shëf, edhe falenderohet edhe për muë, une fitoj, s'hupi kur gjopë i kësaj. Dhe aji ka desh me të regu që unë një pjesë time për japë, që për t'ju tregu juve që kjo është e lejume, është halal. E debati është bon mesin e djetarve, po prej kafshës.
çka mund të mirët? E ta shte përderisa unë dhe ti, nuk jemi kjo fush, neve në dukot diçka e pa kapshme. Por shkencat ka arritën me i bo disa gjonat të cilat për para janë qujtë mrekulli. Edhe sot janë mrekulli, por gjithë shka bëhet me dijen e Zotit dhe me vendimin e Zotit. Nuk bëhet pa vendim të Zotit. Nuk mundet më bëhet transplanti i asë gjoje pa alen e Zotit. Por Zotit, me një thonje, mund të themë që e shikon marifetin e njerësve. Kush janë njerësit? Sa janë human? Sa s'janë human? Tashti, nuk du të hy në këtë temë të bëhet një temë e transplantit me folën për krimit që bëhen në lidhje me këtë fushë. Edhe kemi pasën edhe bëllim të akuzume dhe i kemi nuk po do të hyngë në këtë temë fare, se sështë këtë temë. Por ama, janë gjonat të cilat është diskutu. është diskutu mëse nëna, për deri sa për njëre të dekun pas ka mundësi, atërë është diskutu e është pronësia. Ka hoxhallar, dietar, të cilat thonë se pranar i trupit tim, nuk jam unë pranar, pranar është Zotit. Edhe është bëtë debati ma, si mund dhe mune me dhuru një gjotë që nuk është e imja. A është bëtë debat. E të është e disa, a këta liberalet, që janë pak ma liberal, këta thonjë, po pronë e Zotit jemi ne gjithë. Edhe unë jam pronë e Zotit, edhe gjithë shka ka në tokë, në qilë, edhe gjithë shka ka kriju Zotit, është pronë e Zotit. Të është, këta që janë pak ma liberal, kanë thonë, po mirë, në rase është e lejume, që një na me i dhonë gjinë i fëmijës të huj, që nuk është i vete, ku ka drejt me dhonë tamlin ajo në qumështin e vetë, ku nuk është pronë e tina, e saj, mi a dhonë ati tjetërit. Kur u lejume gjakun mi a dhuru, dikuj tjetër, mi dhonë gjak, po edhe gjaku është e njëtë. Po pasunia që ne e kemi, që e shfrytëzojmë ne pasunien, a nuk është pronë e Zotit pasunia? Edhe thojnë, përderi sa Zotit ka kërku neve që prej pasunis time, do me thonë të Zotit, që nga ka dhonë neve në shfrytëzim, jep një zeqatin, jep një sadakën. Atëhere, pse ne nuk mundemi me dhonë një organ, kjo pjesa tjetër liberale. Thotë, është pronë e Zotit, fakt është pronë e Zotit, gjithë shka është pronë e Zotit, por bëjnë disa përjashtime. Për dere sa islami nëzit jetën më shumë se sa vdekjen, atëhere ne dhe të bëjmë qëmos për të ndihmue jetën dikush për tjetu. Tani, vjen erdi debati, paska arë debati, gjithmonë, po e përsëris shpesh herë edhe po thamë që nuk jam kompetent të flasë në lidhe me këto, por ama, të ashtë me kafshët, si është punë e kafshëve. Për deri sa të njerëzit është leju me njeri ju të mjëdhorua, atëherë duke u bazue në ajetit kuranore, edhe në praktikën e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe të djetarve më eminent gjatë shekujve, atëherë kanë thonë që normalisht në rase është kafshë, që është halal, për të ngronën, edhe mja marrë dhe një pjesë të saj, mund është lejume. Për kafshët e gjalla, që mund të pritet si pas halal. Nuk bëhet fjalë që t'jetë një kafshë e ngordhër. Për deri sa Zotje neve në ka ndalu me ngranë mishin e coftinave, në ka ndalu me pi gjakë, në ka ndalu me hangër mishin e derit. Atëherë, a lejohet, thotë, gjithmonë për deri sa fetfaja që është dhënë, gjithmonë për deri sa ka mundësi me u bon një transplant prej njeriut në njeriut, nuk ka nevoj me marë për kafshës. Qoftë kafshë halal. Pastaj, në rrasë se nuk ka mundësi prej njeriut, rrethanat e kanë pru që ashtu që ka për shembul me qindra mija temi pacientë,
në botë ose në Amerikë që presin për shembull për transplantimin e veshkës. Me qindra mia presin. Edhe kush e ka fatin për me marrën, e ka fatin, kush se ka, se ka. Për njerëzit. Po dikush për shembull arrin, e ka për shembull buxhetin më të madh, edhe bojnë hulumtime, shkenstarët edhe prej një kafshës mund me ja bo transplantin një njeriu. Në këtë rast për shembull ne kemi prej derrit e ka bo. Po Kurani nuk është zbritur për muslimanët, ne e tham edhe javën e kaluar ashtu. Kurani nuk është i muslimanëve. Muslimanët s'kanë drejt me thonën që Kurani është e jonë. Zotë neve në ka zbritë. Kurani ka zbritë për njerëzimin barë. Udhëzus për njerëzit, nuk është udhëzus për muslimanët, se muslimanët veç janë pjesë e sajtë udhëzum, pe Allahu Gjellëshanu. Ata që nuk janë të udhëzum. Dhe Kurani, nëse 10% fletë për muslimanët, 90% fletë për njerëzimin. Edhe tash, për dere sa fletë 90% për njerëzimin, ka njerëz që e hanë mishën e derit. Edhe si ka bo për shtypje, që dikush i ka thonë për shembull që ta provojmë në zemrën tonë se s'kemi ti po vdes. Ta provojmë, i ka pas mundësi materiale, edhe e kanë provuar, edhe u bë një lajm i madh për herë të parë një zemër e një derrit hyni në trupin e një njerit, gjë që nuk jam shkencëtar, nuk jam biolog, për me ditën, nuk jam mjek, se qysh funksionon zemra e derit edhe zemra e njerit. Do me thonën psikiatrat musliman, psikologët musliman, ne kanë tregu shumë çka për zemrën. Zemra dikton trunin. Sa e dikton zemra e derit, trunin e njeriut, është temë, nuk është temë që mund të flasë une, apo shumë kush se më fletë. Por ama, ne si musliman e dum jetën dhe e nxitim jetën dhe në momentin që nuk ka pas ai mundësi se ka pritën, nuk e di sa pas ka pritën ai për dhurus të zemrës. Ai, kush nuk e dhuron zemrën, sa i vdes mi njerë kur ta dhuron zemrën, por në atë kuptimit dhurus familja ta dhuron zemrën e dikuj që është bo aksident edhe ajo familje me dhuru. Pastaj ai përshtatet, asi përshtatet, ku tema në vetë janë këto. Gjë që muslimanët kanë dhënë fetfanë e tyre, për derisa Zoti e lejon në momente, në kushte të veçanta, të hahet mishi i derit, jo që e shijon mishi i derit atë, jo të ngopet me to, por vetëm sa me kaluën, sa me kalu një interval të kohës, rrethanat e kanë pru, për shembull, që është vetëm mishi i derit, edhe ai nëse nuk e han do të vdes. Dhe Zoti në Kur'an na thot neve që ju mundeni me hangër në këtë rast mishin e derit. Po përderisa unë jav kam ndalu, ju nuk do të mendoni ta shijoni ato, ose nuk do të mendoni që të ngopeni me to. Por vetëm në rast se prapë ju vështirësohet puna, ashtu ne nuk e dim kush çka ka probleme gjatë jetës së tij. Mund të mbetet për shembull në pyll dikush i humbur. Edhe nuk ka për rreth tjerë, mund ndoshta vetëm me hangër mishin e të vdekurit. Kem pas një rast, më duket ka qenë në Amerikën Latine diku, nuk e di në cilin shtet, që një grup kanë ra pe aeroplanit edhe ata janë detyru me hangër mishin e shokve të tyne që kanë qenë në aeroplan të vdekur, mas i kanë vdek. E tash feja islame e ka liju me ngronë edhe mishin e të vdekurit në raste të veçante. Edhe në sajet të kësaj, atëherë e ka liju e në rase i përshtatit një organ i mishin, i derrit, në trup të njerit është e lejume në raste ekstreme të cilat nuk mund të zavendësohet ajo prej kafshve që janë halal tonat, që prehen halal, ose prej njerëzve.
Pra faleminderit shumë për këtë natyrisht, më besoj se këto dy temat pak a shumë i trajtuam, duke shpresuar që edhe në të ardhmen do të trajtojmë tema po kështu të rëndësishme, megjithatë për të dy temat dua të marr nga një mesazh të shkurtër tuaj. Ta lëmë me një mesazh se dyja të lidhen me një në me tjetër. Edhe më mirë do të ishte. Po, me një mesazh, mesazhi për mua është që i ftoj gjithë shqiptarët që nëse në mënyrë mos nxitojnë për të thënë kjo është halal, kjo është haram. Mos nxitojnë. Por më shumë të janë të dëgjueshëm se kemi bëjmë me dituri edhe të lexueshëm, edhe të lexueshëm. No, kur thamë të dëgjueshëm, atëherë dikush lexon, po thotë të lexueshëm. Dikush lexon. Po. Na sa ta vetë nuk lexojnë se ishte mesazhi i javës kaluar që të lexojnë. Sa më shumë ta lexojnë Kur'anin, në këtë rast janë të dëgjueshëm, edhe mos të nxitojnë për të thënë kjo është halal, kjo është haram. Kompetencë për halal dhe haram është vetëm e Allahut xhaleshanuhu. Edhe mund të themi i grupit dietarëve të cilët përfaqësohen me institute të ndryshme, të cilët bazohen me program, me me rregulla të veçanta, strikte, që janë të bazuara në Kur'an dhe në hadithet e Resulullahit, ai grup i dietarëve mundet me prondën e fetva dhe ne mund të thirrimi vetëm në fetfanë të tyre të cilën e kanë dhënë ata, jo ne të nxitojmë. Kushdo qoftë. Unë nuk njoh shqiptar që mundet me sjellën ndonjë vendim prej vetvetes, por uroj që institutet tona të themelohen sa më shpejt edhe që t'japim edhe ne kontributin tonë si popull në rrugën të kësaj. Ju faleminderit shumë. Pra, bashkarisht ishim me profesor Dr. Muhammed Kajullin dhe tajtuam dy nga temat, njëra që ishte e imponuar, do të thotë imponimi i javës ishte fjala për transplantin, ndërka që për temën cilën ishte në kuadrë të temave të caktura, në kuadrë të emisionit të, që du të bëjmë dhe emisionit të radhës, pra deri në emisionit tjetër të radhës këtë rast, sot një javë, mirë mbetje dhe shumë të mirë. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj dhe aq më shumë ju falenderoj për këtë definicion kaq të logjikshëm, sepse ajo çka është thënë nga Zoti është më validje se gjithçka tjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit jam për vizhim që jam besim e ju. Faleminderit. Mbetje dhe shumë të mirë.